Ki fenomen nuk ka ndodhur kur ndonjëherë. Një javë pas rreshjeve të dendura të shiut, fshati Shkopet po përballet me rreshtje masive të tokës e përpasoi edhe me dëmtimin e banesave. Mbarorët e zonës tregojnë tmerrin e përjetuar gjatë natës, teksa shtëpitë e tyre kanë filluar të shemben. Ata shprehen se fëmijët i kanë dërguar tek të afërmit, ndërsa natën e kalojnë jashtë. Para natën i gjum plasin e parku bën i ulje shtëpia më tan. Edhe në momentale herë natën tu ashtu. Kur më vonë dhe filloi të ulë më shumë, morëm dole me vrap frikë, morëm dy fëmijë, kam dy fëmijë të vegjël, i kam lënë poshtë. Te komshiu atje se suni majm to. Fillon fëmijët të portet, u tmerrun fëmijët krejt. Tu jena tre familje. Jena rreth 12 vet. Mram kena flet jashtë, sepse këtu nuk u rritë mrena. Ka hik krejt kjo fashja malit. Si shash, po ta shikojsh rreth në vija Jerore 2 km. Dhe toka vetëm ka ardhur duke u mbledh kështu. Dhe shtëpia i ka bërë pa banueshme, se nuk po pyesin për tokat. Na jena shumë të friksuar. Gjithë natën kena nejt për jashtë. Venja shtërshqit kanë e kanë, vetëm kena ngellë majet një guri shpia. Banorët kërkojnë ndihmën e pushtetit vendor dhe të qeverisë pasi janë të pafuqishëm për të rekuperuar dëmet. Ja. I majmen në tokat tu plasë.